Mos harro. Po ngrihem këmbë në respekt të poezisë sime, Armiku im, të shkruar në vitin 1994. Dhe do t'jua recitoj. Okej. Armiku im, shpesh herë më fyeve në mënyrën më të ulët, shpesh herë të fyeva në mënyrën më të cekët, armiku im. E çfarë do ishte jeta ime pa ty dhe e jotja pa mua? Askush s'mund ta di, kur kushtëzimi mbaron, qenia zhduket, armik, armiku im, prej teje rashë në gjurmë dhe përftim të asaj që kërkoja, prej teje u gjallërua qenia ime, u zgjua, u përbetua dhe ngashëreu, kur vrasja shpirtërat mbërtheu. O, në të vërtetë je dashuria, jo urrejtja ime, armiku im. Dhe atë ditë që të mposhta e fitova ndoshta, ishe aq i bukur në fytyrë, si kurrë më parë, dhe as sot s'e di pse jeta u ndërthur në atë mënyrë. E paske bo për mu, e ka bo për mu, e ka bo për mu. Ja mama gjë Arbana.